Emigrimi i viteve 90 solli shpopullimin e shumë fshatrave, edhe në rajonin jugor. Por sot, pas 30 vitesh, shenjat në fshatin Varribop të Kulcyrës janë të mbara. Shembulli më i mirë është Marko Mullaj. Në rrëvimin e tij, ai tregon ikjen, rikthimin, por edhe zhvillimin që po jep këtij fshati. Pas që kishte shumë mungesë, dhe gjithë të rinjtë që po ikin në këtë vend, më thonë, kishte mungesë tregu për qumshin, për mishin e qingjeve dhe këto, dhe e pam të arsyeshme të hapi një biznes në këtë fushën e bujqësisë, si thonë, blegtorisë. E curia ndër më tani mirë ka që nuk është ka qenë keq, po ky vit i domethënë që filloi tani sigur ka pasa probleme sa luhati me punën e çmimit, qumshit, mishit edhe këto. Po me pak mbështetje nga shteti ne besoj që doja dalim, domethënë do zhvillohemi. Në fermën e tij ka të punësuar nga India, pasi në zonën e Kulcyrës ka shumë të rinj që kanë emigruar apo të tjerë që nuk e duan këtë punë. Krau punës vështirësia më e madhe domethënë që ka kemi tani këtu, ne kemi marrë në India punëtorët edhe me ata po punojmë. Po vënda se nuk ka, nuk ka nikur po thuj se gjithë. Nuk ka çuna të ri po thuj se nuk ka fare. Domethënë ata që janë nuk e duan këtë punë, nuk është e duan. Se ka shumë e qef domethënë të punojnë në bujqësi. Ky 35 vjeçar po planifikon që në një të ardhme të afërt të ndërtoj edhe një fabrik për përpunimin e qumshit dhe të bulmetit.